të dëshmitarit okularën, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton Glidona Daci, e cila do të na japë më shumë detaje rreth kësaj dëshmie të re. Përshëndetje Glidona. Përshëndetje Oljana. Çfarë detaje është ka lidhur me dëshmitarin okular pra për vrasjen e Klodian Rashës? Në fakt, dëshmitari okulari cili u ndalua pak minuta për para se të bëj ekzekutimi 25 veçar Klodian Rasha nga efektivi forcave Shqiponja Nevaldo Hajdaraj, është pikërisht Marash Aliaj. Ky person është ka qenë duke qarkulluar dhe po vinte nga ana e doganës në drejtim të zogut të zi dhe është ndaluar pikërisht nga Nevaldo Hajdaraj së bashku me kolegun e tij, i cili është bërë shenjë për të ndaluar duke qenë se kishte kaluar ora policore dhe ai duhet të shpjegonte dhe të jepte llogari për para dy efektive të policisë, e cila ishte arsyeja për cilën ai kishte dalë në atë orë. Ndërkohë në momentin sipas Marash Aliet, në momentin që ai ka ndaluar, ka parë që njëri nga efektivët e policisë po ndiqte me vrap një person tjetër i cili u kaloi nga rruga Dritan Hoxha, u fut në rrugicën Azev Valentini dhe më pas është rikthyer sërish. Sipas dëshmisë së Marash Aliaj, gjithçka ka ndodhur në pak minuta, ndërkohë që ai në momentin që ka ndodhur ndjekja e efektiv Klodian Rashës nga efektivi policisë, ai deklaron se ka qenë gjatë gjithkohës në automjetin e tij, duke i dhënë sqarime dhe duke dhënë dokumentat efektivit të policisë i cili po qëndronte përballë tij dhe kishte ndaluar atë për t'i marrë deklarimet se pse dhe cile ishin arsye që ai kishte dalë në atë kohë jashtë. Gjithashtu nga ana e tij është sqaruar se gjithçka ka ndodhur në pak minuta dhe vetëm në pak çaste ai ka parë që ka dalë sërish në rrugën Dritan Hoxha, personi i cili është larguar me vrap, i cili më pas është identifikuar si Klodian Rasha dhe i ndjekur më pas nga efektivi i forcave të policisë Nevaldo Hajdaraj. Në një moment ai tregon se ka dëgjuar dy të shtëna dhe nuk ka lëvizur nga automjeti i tij, ndërkohë që sipas tij në momentin që ka ndodhur ngjarja, i ka qenë automjet dhe pastaj ka dalë sërish për të parë se çfarë ka ndodhur. Ai shpjegon se ka parë pikërisht 25 vjeçarin Klodian Rasha të shtrirë në tokë, ndërkohë që nga ana e efektivit të policisë, i cili po i kontrollon ta ditë dokumentat, është dëgjuar një fjalë duke i thënë kolegut të tij se për çfarë arsye qëllove, pse qëllove. Ndërkohë Marash Aliaj ka treguar gjithashtu që në momentin që efektivi i policisë Nevaldo Hajdaraj është vënë në ndjekje të Klodian Rashës, ai është drejtuar me thirrjet ndalo policia. Sipas tij gjithçka ka ndodhur në pak sekonda dhe ka parë të gjithë skenën e ngjarjes. Gjithashtu ai ka treguar që në momentin pasi ka dëgjuar të shtonat me armë dhe ka parë personin e shtrirë në tokë, në pak minuta ka mbritur edhe forcat të tjera policore dhe aty më pas i është kërkuar që të largohej menjëherë nga vendi i ngjarjes. Ndërkohë duhet theksuar nga rezultatet e dy akt ekspertizave të cilat kanë dalë tashmë dhe janë të zbardhura në dosjen e prokurorisë së Tiranës, e cila i ka mbyllur hetimet dhe brenda pak ditësh çështja do të kalojë në seancë paraprake ku do të vendoset nëse do të kalojë ose jo për gjykim. Mund të rikthehet për plotësim hetimesh nga ana e gjykatës ose mund vendoset edhe pushimi i çështjes. Janë këto tre mundësitë që ka gjykata penale në lidhje me këtë çështje. Është konstatuar nga akte ekspertiza që vetë viktima Klodian Rasha, 25 vjeçari, ndryshe nga sa u pretendua fillimisht nga ana uniformave blu me tre njoftime zyrtare kontradiktore midis tyre, që ai ka qenë i paisur me armë nga ana e ekspertizave të kryer nga laboratori i kriminalistikës, ka rezultuar që Klodian Rasha në asnjë moment nuk ka pasur armë dhe nuk janë gjetur gjurmë të barutit në duart e tij. Gjithashtu në ekspertizën tjetër që është bërë trupit të pajjet të 25 vjeçarit ka rezultuar që ai nuk ka qenë as në efektin e lëndëve narkotike dhe as në efektin e alkoolit. To janë disa nga detajet të cilat janë zbardhur në dosjen e prokurorisë së kryeqytetit. Duhet theksuar që prokuroria e Tiranës ka ndryshuar tashmë edhe akuzën për efektivin e policisë Nevaldo Hajdarajt, të cilën akuzon për vrasje me dashje, vepër kjo penale që rëndon le të themi pozitën e tij, duke qenë se në kodin penal kjo akuzë dënohet nga 10 deri në 20 vjet burg. Ndërkohë që brenda pak ditësh do të kemi edhe seancën paraprake në gjykatën e Tiranës. Çfarë pritet të sjellë kjo dëshmi e re Glidona për hetimet ndaj Klodian Rashës?
Në fakt, dëshmia e cila është zbardhur tashmë e dëshmitarit okular në ngjarje në një farë mënyre ka rrëzuar fillimisht pretendimet e Nevaldo Hajdarajt, i cili ka thënë edhe të policisë së shtetit në tre njoftimet e saj, të cilët thanë që Klodian Rasha, viktima 25 vjeçari, ishte i pajisur me armë, ndërkohë që nga ana tjetër është faktuar edhe se është qelluar nga ana efektivit të policisë në dy plumba në drejtim të viktimës Klodian Rasha. Gjithashtu dëshmitari okular ka parë edhe momentin dhe gjithçka çfarë ka ndodhur duke provuar edhe nga kamerat e sigurisë. Prokuroria e kryeqytetit nëpërmjet kamerave të sigurisë, por edhe dëshmisë Marash Aliajt ka rrëzuar pretendimet e policisë në lidhje me mënyrën se si kishte ndodhur ngjarja. Gjithashtu edhe për kohën se kur është kryer ekzekutimi i 25 vjeçarit nga ana efektivit të policisë.